Seanca plenare e kësajtente ka rikthyer përplasjet fizike në kuvendin e Shqipërisë. Deputeti socialist Xhemal Qefalia është përplasur fizikisht me deputetët demokrat Xhelalim Ziu dhe Edmond Spaho. Ligjvënësi demokrat tentuan të merrnin karigen socialistit, por ky fundit nuk i lejoi. Qefalia shtyhet fillimisht me Xhelalim Ziu, ndërkohë që teksa largohet ai përplaset fizikisht dhe me deputetin Edmond Spaho. Në video dëgjohet deputetja Ina Zhupa, e cila i kërkon deputetit socialist të mos qelloj. Na brave o Xhemal, mos qello, dëgjohet të thotë Zhupa.